Nuk ka si puna dorës, e, kuptohet. Besoj se e dim gjithë. Pavarësisht edhe pa makineri, pa zetora, pa agregat, nuk bëhet puna, po ata i ka prodhu burri huj për qindra hektarësh, toka me shumicë. Jonxha duhet sjell, jo me lënë vend. Sepse dëmton rendi i jonxhës i kositun, kjo pjesa si duket si verdha, bardha, si me ta thonë. Që është e kositun, dëmton jonxhën në ta. Si për shembull si duket, nuk e di e po ka telefoni. Po mas një oret kjo i hum kjo ngjyra se ka mojt lagështinë në të pra nena. Kot për hobi e kam se s'm të desh me mësu kuj se si me punu se din gjithkush vetë për vedi, për punë të veta. S'bëhet fjalë. Kjo tash i jep vedit se ja ka marrë frymën, ja ka zonë frymën, nuk e ka lënë mu ajros kjo pjesa këtu për shembull. Kjo pala e jonxhës kositme. Gjithsesi për hobi e kam, nuk është nej, nej gjo tjetër për zotin.